Serbia po mban 3 ditë zi për 9 viktimat në shkollën fillore, të cilët humbën jetën pas shkrejes e armës nga shoku i tyre, nxënës i klasës së 7. Masakra e së mërkurës konsiderohet si një nga vrasjet masive më të rënda në historinë e Serbisë dhe hera e parë që ka ndodhur në një shkollë fillore. Meqense autori, Kosta Keçmanović, është ende nën moshë dhe nuk mund të mbajë përgjegjësi penale për masakrën e kryer, ende nuk dihet se ç'do të bëhet me të në të ardhmen, por përgjegjësia për krimin bie mbi babain e tij, Vladimir Keçmanović, që pritet të dalë para gjykatës, përveç veprës së rënd kundër sigurisë së përgjithshme e cila dënohet deri në 12 vite burg, Vladimir Keçmanović mund të përballet me pasojat e tjera. Sipas avokatit, babai mund të jetë përgjegjës për neglizhencën ndaj fëmijës, nëse prokuroria gjen prova pasi sipas rregullores, armët dhe municionet duhet të mbahen të kyçura. Akti kriminal i adoleshentit ndodhi në orët e para të mëngjesit të 3 majit, kur fillimisht Kosta qelloi rojen, i cili tentoi të marrë armën dhe ta ndaloi, ndërsa më pas në klasë qelloi mësuesen e historisë dhe nxënësit. Nga sulmi vdiqën 9 persona, 8 fëmijë dhe një roje sigurie, ndërsa të tjerë janë plagosur rënd, mes të cilëve nxënës dhe mësuesja e historisë. Pas sulmit 13 vjeçari ka lajmëruar uniformat blu, megjithëse autoritetet ishin njoftuar tashmë për të shtënat. Policia ka gjetur një letër dhe një hartë që i përkisnin nxënësit, një plan i bërë rreth një muaj më parë së bashku me listën e vrasjeve me emrat e 15 personave. Sipas fshinjve, një ditë para ngjarjes i mituri kishte qenë në një ditëlindje me shokët që ka qelluar. Mbetet enigma arsyeja se pse 13 vjeçari Kosta Keçmanović kreu masakrën. Ai është djali i një ndër radiologëve më të njohur në Beograd, ndërsa nëna është shkencëtar dhe profesore biologjie. Kosta ndiqte mësimet në një nga shkollat më të njohura në kryeqytetin serb, ishte regjistruar në një kurs aktrimi, ishte një nxënës i mirë, madje fitues në olimpiadat e matematikës, por sikurse shkruajn mediat, shokët i thërrisnin budalla. Së fundmi ai kishte kërkuar të ndryshonte klasën, por edhe atje nuk ishte mirëpritur nga shokët që vijonin të talleshin me të. 13 vjeçari thuhet se ishte viktimë bullizimit nga bashkëmoshatarët e tij, teksa prindi i njërit prej shokëve të tij shkruan se emrat në listën e vrasjeve ishin pikërisht nxënësit që e kishin ofenduar. Ndërsa kur i miturit planifikoi masakrën, ishte në dieni edhe se ligji serb nuk e dënonte nën moshën 14 vjeç. Shokët ishin tallur me të edhe një muaj më parë, kur Kosta mori rezultat të keq në testin e historisë dhe mësuesja e kishte cilësuar si të pamjaftueshme. Një moment ku dyshohet se i mituri ka nisur planin e sulmit të kryer më 3 maj. Ai vizatoi planin e shkollës, siguroi rrugën ku do të kalonte për të vrarë 15 nxënësit. Kur u arrestua i miturit i tha: "Qëllova sepse jam psikopat." Raportohet se djali ka shkuar në poligonin e qitjes më shumë se një herë me teatin Vladimirin për të qelluar me një armë të kalibrit 9 mm, e njëjtë me atë që babai kishte në shtëpi me leje dhe që Kosta e përdori për të kryer masakrën.